Ushtria amerikane ka mbyllur një bazë në Afganistan dhe ka tërhequr mjaft armë dhe pajisje duke mbushur rreth 60 avion transportues C-17. Më pak se një javë pas fillimit, tërheqja po shkon sipas planit, tha sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin. Duke folur të njëjtën në konferencën e parë të përbashkët me gazetarët, sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin dhe shefi i shtatmadhërisë amerikane generali Mark Milley u zotuan të vazhdojnë të ndihmojnë ushtrinë afgane me fonde dhe mbështetje të tjera nga bazat jashtë Afganistanit. Por udhëheqësit e Pentagonit pranuan sfidat e mëdha që priten së shpejti, duke përfshirë mënyrën se si forcat amerikane do të vazhdojnë të trajnojnë dhe këshillojnë partnerët e tyre afgan. Ne gjithashtu do të vazhdojmë të shqyrtojmë ndoshta mundësinë e trajnimit në vendet e tjera, por nuk e dim, ende nuk e kemi gjetur një zgjidhje 100%, por ne do të ofrojmë mbështetje edhe për mirëmbajtjen e pajisjeve dhe mbase për operacionet kundër terrorizmit nga ajri, tha shefi i shtatmadhërisë amerikane, generali Mike Milley. Shtetet e Bashkuara po largohen nga Afganistani pas një lufte gati 20 vjeçare. What we have tried for many years, which is to defeat the Taliban militarily. Ajo që kemi provuar për shumë vite, mposhtja ushtarake e talebaneve nuk ka funksionuar. Jemi bllokuar në frontin e sigurisë, jemi të bllokuar në bisedimet në Doha dhe nganjëherë na duket sikur jemi bllokuar brenda qeverisë afgane në aspektin e ndërtimit të një grupi koherent politik afgan brenda Kabulit. Thot ambasadori Douglas Lute, ish përfaqësues në Këshillin e Atlantikut të Veriut. Dhe ndërsa Shtetet e Bashkuara po tërhiqen, generali Milley thotë se forcat afgane nuk janë shkatëruar nën presionin e shtuar. It's not a foregone conclusion in my Ky nuk është fundi, bazuar në vlerësimin tim profesional ushtarak, kjo nuk do të thotë se talebanët automatikisht do të fitojnë dhe Kabuli do të bjerë ose një nga ato parashikime të tmerrshme do të realizohen, tha shefi i shtatmadhërisë amerikane. Ushtria amerikane thot se gjatë vitit të kaluar, Afganistani ka parë 80 deri në 120 sulme armike në ditë. Ky ritëm së bashku me bisedimet e bllokuara të paqes janë sinjale se vendi do të ketë një rrugë të vështirë përpara.